Ligji për dialogun ishte njëri ndër 5 kushtet e Partisë Socialdemokrate për të votuar buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2019. Ndërsa, edhe pas votimit në lexim të parë, projekt ligji për dialogun nuk e ka për krahjen e dy partive opozitare, LDK dhe Vetëvendosje. Grupi për studime politike dhe juridike përmend tri pozicionet që projekt ligji në fjalë nuk i plotëson. Përparim Kryeziu nga ky grup vlerëson se nëse platforma nuk përjashton çdo mundësi të ridisenjimit të kufijve, atëherë ndryshimi i tyre është i mundur. Së pari, projekt ligji për detyrat dhe kompetencat e delegacionit shtetëror e autorizon delegacionin që të jetë pjesë e procesit të negocimit, mirëpo jo si njësi të vetme udhëheqëse. Ky projekt ligj i jep rol vetëm përfaqësues opozitës, mirëpo në asnjë moment rol përcaktues opozitës. Kjo sepse, si pas këti projekt ligji, opozita do të ketë 4 antarë në delegacion. Ish politikani dhe avokati Azem Vlasi thot se problemi këti procesi nuk është ligji për dialogun, për ka të bëj me mungesën e një qëndrimi unik nga krerët e shtetit. Esenca e problemit në dialog me Serbin në këtë moment është ai se palja kosovare, karshi paljes sërbe është gogja e dëbësuar. Njerëz kryesor shtetit kanë qëndrimet ndryshme. Kryetari, shefi shtetit, flet për korrigjim të kufis që nën kupton këmbim teritorësh. Kryeministri ka mungull në taksat 100%, nuk o problemi. As të këtë ligjë, as të platforma, nëse rezoluta, nëse aprovojnë, po është problemi që kriju shtetëror i Kosovës është absolutisht i çakorduar. Taulant Kryeziu nga Instituti EPIK vlerëson se kalimi i rezolutës dhe votimi i projekt ligjit për dialogun nuk përjashtojnë mundësinë që territori të diskutohet në tavolinën e bisedimeve. Ne e dim që ky masonitet, ky polarizim i skenës politike ka arë si rezultat i daljes në publik të idejës së shkëmbimit të territoreve. Dhe kjo ide ka polarizu jo vetëm skenën politike kosovare, mirë po edhe fakturin ndërkombëtar. Qoftë kalimi i rezolutës, qoftë në lexim të parë i projekt ligjit, asnjë nga këto dy dokumente nuk e përjashtojnë mundësinë që territori me qenë objekt të diskutimit. Këto dy instrumente e para në aspekt juridik nuk e kanë parandalu diskutimin e territorit. Vlasi e Kryeziu konsiderojnë se nuk duhet nxituar për arritjen e marrëveshjes finale Kosovë-Serbi, ashtu siç po proklamojnë krerët e shtetit dhe faktori ndërkombëtar që kjo marrëveshje të përmbyllet si vjet. Nuk ka një konsenzus përgjithshëm për cilin aq shumë edhe aq gjatë fletet, nuk ka një konsenzus. Nënën tjetër, krejt e kanë marrë këto si duhet kjo mu krye sa ma shpejt për disa muaj. Rrethonat nuk jenë të mira që të kryet kjo për disa muaj. Por është në rëndësi që të përdojt një marrëveshje kualitative dhe të mos të ngutemi në këtë proces. Nuk e di kujt po i duhet shpejtësia para kualitetit të këti procesi. Unë mendoj që këtë proces duhet i bashkojt gjitha partit politike shqiptare, po e vëthekës këtë gjitha partit politike shqiptare dhe me ndërtuar konsensus të gjërë në kuvendin e Republikës së Kosovës. Ligji për dialogun që jep kompetenca, detyra dhe përgjegjësi delegacionit shtetëror u miratua javën e kaluar në kuvendin e Kosovës.